Jemi rikthyer sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi tani në hapësirën e të ftuarit të ditës. Më mora në studio është deputetja e Partisë Demokratike Njerëzi, kryetarja e Komisionit të Integrimit, zonja Ajorida Tabaku. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion e lajmeve, zonja Tabaku. Meqë sot është dita e parë e shkollës, nuk e di nëse keni një mesazh në nisjet bisedës. Po, për sot në fakt shumë fëmijë rikthyen klasave, 29.000 nisën atë për herë të parë. Un kam vetëm një këshill për qeverinë që t'i trajtoj politikat e arsimit ashtu sikur do bënte po t'ishin fëmijët e tyre. Ta trajtoj arsimin si prioritet kombëtar fatkeqësisht nuk ka qenë këto vite. Sot me trishtim pash që 33 klasa më pak në disa qytete ka pasur në përgjithësi, ka pasur në disa qytete një rënje të numrit të nxënësve dhe kjo ndodh për një arsye. Dhe ne duhet ta shohim vërtetën në sy dhe arsyeja kryesore lidhet me më pak mundësi këtu. Dhe ne duhet patjetër të ngrihemi mbi qëndrimet politike, mbi propagandën e ditës për ta kuptuar që arsimi ka nevojë për investime, arsimi ka nevojë për buxhet, po ajo që është më rëndësishme është që ekonomia ka nevojë për shpresë, se kjo është përgjigja, kjo është arsyeja e të gjitha problemeve që po ndodh këtu në Shqipëri. Varfrimi ekonomik, korrupsioni, elementë të cilët lidhen me sistemin dhe me mënyrën se si sot promovohen njerëzit, se si punsohen sot njerëzit, besoj që janë përgjigja për ato që po ndodh sot me arsimin në Shqipëri. Nuk ka qenë asnjëherë prioritet, thoni ju. Dhe nuk është ende prioritet. Nuk ka qenë, nuk kemi është... darisi, kemi abetaren e unifikuar me Kosovën, kemi... Shka, unë i dëgjoj këto iniciativa dhe nuk do me thënë që çdo gjë që bën qeveria ne ta sulmojnë se e bën qeveria. E dëgjova dhe ministrin e arsimit që tha për më shumë bursa, tha për më shumë deg. Problemi është që sado bursa dhe deg t'japin nuk e krijojnë këtu shpresën dhe mundësinë. Shpresën dhe mundësinë këtu duhet ta krijojë perspektiva për të rinjt. Fondet e arsimit duhet të rriten patjetër, duhet jemi në nivelet e rajonit, po kjo duhet të shoqërohet me një strategji të zhvillimit ekonomik dhe në bazë të gjithës duhet jetë meritokracia. Sot të rinjt fatkeqësisht nuk kanë shpresë që edhe po e mbaruan arsimin do të punësohen dhe do kenë mundësi, sepse ka një pabarazi të jashtëzakonshme. Dhe kjo pabarazi është arsyeja kryesore se pse largohen nga Shqipëria, largohen masivisht. Duhet i krijojmë këtu mundësitë. Sot e dëgjova ambasadorin anglez i cili po fliste në një aktivitet qeverisë i shqetësuar, sepse po kthehet një fenomen shqetësues largimi të rinjve edhe për vendet të tjera të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm. Prandaj nisa me një këshill për qeverinë, ti marrim vendimet sikur i marrim për fëmijët tanë. Ta shohim në sy realitetin ashtu siç është përtej jashtë propagandës. Ta shohim me të vërtet që çdo vendim që ne marrim sot, qoftë për ekonominë, për arsimin, do të na ndikojë nesër dhe duhet patjetër që ne politikat ta ndërtojmë shpresën këtu. Vendimet ose masa drastike të marrë